Mes lotu shgëzimi, këto kanë qënë fjalët e para të Eleni Forerës pas fitimit të vendit të dytë. Me njëherë pas përfundimit të Eurovisionit. Të tre shqiptarët kanë shkëlqyer me performancën e tyre në Eurovision, por mund të themi se shqiptarja Eleni Forera me siguri që ka bërë shumë prej nesh të ndihen krenar, pasi fitoi vendin e dytë, edhe pse përfaqësonte shtetin e Kipros. Pas kompeticionit, Eleni bëri një deklaratë vërtet emocionuese për mediat, ku shpreh: "Vetëm lot gëzimi kam. Është një gjë e madhe kjo që më ka ndodhur. Është e mrekullueshme. Ju faleminderit, por nuk e di nëse kjo është e mjaftueshme. Unë kam vetëm lot gëzimi." U shpreh këngëtarja shqiptare pas fitores së vendit të dytë në finalen e Eurovisionit. Në kohën e votimit isha aq e lumtur dhe thash me vete: "O Zot, nuk e besoj, ose e dyta ose e para." Dhe nuk munda të besoja atë që po ndodhte. U shprehur ndër të tjera këngëtarja me origjinë shqiptare. Ajo ka shkëlqyer me performancën e saj dhe këtë e vërtetoi edhe publiku, të cilët edhe e votuan.